Kryetari PD-s Lulzim Basha ka paralajmëruar publikimin e një denoncimi të ri nga opozita në lidhje me tenderin e UNAZ-s së re. Kryedemokrati e bëri këtë deklaratë nga protesta e banorëve të Astirit, të cilëve ju bashkua pas ditën e së dielës. Këtu tek UNAZ-a është konsumuar një krim i tretë, që përfshin drejt për drejt Erjon Veliajn dhe Edi Ramën. Është manipuluar plani urbanistik i qytetit Tiranës. Ne po mbledhim të dhëna zyrtare për këtë aferë të dytë kriminale, e cila për nga vlera financiare te kalon 40 milion eurot e shqiptarve që po vidhen nga buxheti i shtetit. Basha foli edhe për protestën e studentëve, të cilën e vlerësoi si kryengritjen e dytë studentore dhe protestën më të madhe të gjitha protestave në vend. Prej ditës parë ne kemi mbështetur dhe mbështesim fuqimisht protestën e studentëve dhe kërkesat e tyre të drejta, të 8 pikat e tyre. Sikundur duat përsërisë sot ftesën ndaj prindërve të studentëve, ndaj gjithë qytetarëve shqiptar, ndaj demokratëve, ndaj socialistëve, ndaj të gjithë anëtarëve të partive politike, por jo të organizatave kriminale si ajo e Rilindjes, të ju bashkohen bijve dhe bijave të tyre. Banorët e Astirit për 43 ditë me radhë kanë protestuar në rrugë kundër shembjes së shtëpive të tyre nga projekti UNAZ-së së madhe.